Këshilli Evropian pritet hap negociatat e antarësimit me Shqipërinë, por nuk ka një datë për ulje në bisedime. Vizion Plus siguron draft rekomandimin. Shkarkoi prokurori i apelit të Tiranës Gen Trenova, vettingu i gjeti probleme me pasurinë dhe hetimin e një çështje në rrezik largimi edhe gjyqtari Ilir Toska. 10 pronar të mjeteve lundruese në Vlorë protestojnë para policisë, varritje dhe kaos me lejet e drejtimit, dëmtohet puna gjatë sezonit turistik. Qeveria miraton paketën fiskale 2018, zyrtarizoi rritja e tavanit në 14 milion lekë xhiro në vit, 10.000 biznese tani do të paguajnë 3 herë më pak tatim. Përshëndetje zonja dhe zotrinj, do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e Vizion Plus. Këshilli Evropian pritet të vendos hapjen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë. Vizion Plus ka siguruar draft rekomandimin i cili kërkon nisjen e bisedimeve, por pa një datë për uljen në tryez. Dokumenti do të shqyrtohet në mbledhjen e ministrave të jashtëm të BE-s, ndërsa fjala e fundit u takon krerëve të shteteve në takimin e 28-29 qershorit. Bashkimi Evropian pritet të hap negociatat e antarësimit me Shqipërinë, por pa një datë. Vizion Plus ka siguruar draft rekomandimin e Këshillit të BE-s, i cili tashmë është duke u shqyrtuar nga të gjitha vendet anëtare përpara takimit të 28 dhe 29 qershorit. Në këtë dokument propozohet nisja e bisedimeve, ndërsa nuk jepet koha për ulje në tryez. Këshilli i vendos për të hapur negociatat e pranimit me Shqipërinë. Me qëllim mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare, Këshilli nënvizon nevojën kritike që Shqipëria të konsolidojë më tej progresin e bërë në reformën gjyqësore, në veçanti përmes vettingut, dhe të japë rezultate të tjera të prekshme në luftën kundër korrupsionit në të gjitha nivelet dhe në luftën kundër krimit të organizuar, në veçanti për kultivimin dhe trafikimin e drogës. Këshilli i bën thirrje komisionit që të vëzhgojë nga afër përpjekjet e reformave të lartë përmendura nga Shqipëria dhe do të vlerësojë progresin në bazë të një raporti të komisionit përpara konferencës së parë ndërqeveritare. Në draft rekomandim vlerësohen arritjet e Shqipërisë, veçanërisht në 5 prioritetet e vendosura më parë nga komisioni. Këshilli përshëndet progresin e qëndrueshëm të Shqipërisë në ndjekjen e reformave që lidhen me 5 prioritetet kyçe. Ristrukturimi institucional i gjyqësorit është në vazhdim, si një gur themeli një reforme gjithëpërfshirëse të drejtësisë. Procesi i rivlerësimit për gjyqtarët dhe prokurorët ka filluar të japë rezultatet e para të prekshme, duke përfshirë edhe anëtarët e lartë të gjyqësorit në mbikëqyrjen e operacionit ndërkombëtar të monitorimit. Këshilli inkurajon Shqipërinë që të vazhdojë bashkëpunimin e saj të mirë me operacionin ndërkombëtar të monitorimit. Këshilli inkurajon Shqipërinë që të zhvillojë progresin e konsiderueshëm deri tani, edhe të ndjek intensivisht reformën e drejtësisë, që synon rritjen e pavarësisë, llogaridhënies, profesionalizmit dhe efikasitetit të sistemit gjyqësor, sidomos nëpërmjet avancimit të mëtejshëm të procesit të verifikimit, i cili është vendimtar. Por dokumenti mbetet ende në diskutim nga të gjitha vendet dhe duket se oponenca më e fortë po bëhet nga Franca dhe presidenti Macron, i cili ende vijon të jetë skeptik për pranimin e vendeve të reja në Bashkimin Evropian. Gjithsesi pritet që më datë 26 drafti të diskutohet mes ministrave të jashtëm, të cilët më pas do të adresojnë atë krerëve të shteteve të Unionit. Ndërkaq që edhe Maqedonia, e cila mori rekomandimin për hapjen e negociatave pak muaj më parë nga Komisioni Evropian, duket se do të ketë të njëjtën rrugtim me Shqipërinë. Presidenti Meta ndodhet për një vizitë zyrtare në Budapest ku takua me homologun e tij. Kreu i shtetit kërkoi ndihmën e Hungarisë në arritjen e konsensusit të nevojshëm brenda BE-s për çeljen e negociatave të antarësimit. Ndërsa Shqipëria pret hapjen e negociatave të antarësimit, presidenti Meta zhvilloi një vizitë në Hungari ku kërkoi mbështetjen e këtij vendi për procesin e integrimit. Kreu i shtetit u prit me një ceremoni të posaçme nga homologu i tij Jano Sader. Në konferencën e përbashkët për shtyp, Meta nënvizoi nevojën për arritjen e konsensusit brenda Këshillit të Bashkimit Evropian. Çdo objektiv madhor që kemi patur si vend, Hungarinë e kemi patur në krah gjithmonë dhe për këtë jemi mirënjohës, jo vetëm për antarësimin në NATO, po edhe për sa i takon çeljes për negociatat me Bashkimin Evropian. Dëshirojmë që të gjitha vendet të kenë këtë qëndrim pozitiv në drejtim të çeljes negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë në fund të këtij muaji, pasi do të ishte tepër inkurajuese për paqen, për stabilitetin, për bashkëpunimin e të gjithë Ballkanin perëndimor.
Nga ana tjetër, presidenti i Hungarisë, János Ader, siguroi Metën se vendi i tij do të vazhdojë ta mbështesë Shqipërinë në rrugën drejt integrimit. Shqipëria do të vazhdojë punën e saj drejt anëtarësimit në Bashkimin Evropian. Hungaria mbështet të gjitha përpjekjet e Shqipërisë në këtë drejtim dhe sot në takimin me presidentin Meta i sigurova edhe një herë mbështetjen e vendit tonë për në Bashkimin Evropian. Dy presidentët folën edhe për lidhjet e forta midis dy kombeve, që kur 80 vjet më parë princesha Geraldine u bën mbretëresha e shqiptarëve, por edhe për bashkëpunimin ekonomik e tregtar. Mëtej ata u ndalën edhe në zhvillimet më të fundit në rajonin e Ballkanit Perëndimor, si dhe për sfidat e kërcënimet me të cilat vendet e këtij rajoni po përballen. Komisioni i pavarur i kualifikimit shkërkon prokurorin apelit të Tiranës Gent Trenova. Ai nuk justifikoi dot pasurinë, po ashtu rezultoi me probleme edhe në hetimin e një çështje. Në rrezik largimi është edhe gjyqtari Ilir Toska, për të cilin ka pasur ankesa për figurën morale. Prokurori i apelit të Tiranës, një herësh kandidat për këshillin e emërimeve në drejtësi, është shkarkuar nga detyra. Komisioni i pavarur i kualifikimit e përjashtoi prokurorin Gentian Trenova nga sistemi i drejtësisë pas problemeve në gjetjet e hetimit. Shkarkoi nga detyra subjektin e rivlerësimit zotin Gentian Trenova me funksion prokuror në prokurorinë e apelit Tiranë. Ky vendim mund të ankimohet pranë kolegjit të posaçëm të apelimit nga subjekti i rivlerësimit. Vendimi është konsideruar nga avokati Trenovës i padrejtë. Ai pohoi se do të apelohet në kolegjin e posaçëm. Në qoftë se as ky standard nuk vlen për komisionin për të kaluar vettingun, diçka shumë gabim me metodologjinë që po përdor ky komision për të gjithë magjistratët. Është për të ardhur keq, më falni, është për të ardhur keq, sepse Shqipëria nuk e ka luksin që të humbas njerëzit e tij më të përgatitur në sistem në këtë mënyrë. Të njëjtin fat pritet të ketë edhe gjyqtari i gjykatës së apelit Tiranë Ilir Toska. Komisioni vettingut në hetimet e kryera nuk ka gjetur probleme me pasurinë, por është raporti i Drejtorisë së Sigurisë dhe Informacionit të klasifikuar, i cili thekson se Toska ka probleme me figurën morale dhe kërkon shkarkimin e tij. Në raport thuhet se ndaj gjyqtarit ka pasur 6 ankesa, pa i specifikuar ato, për vendimet e dhënë nga Ilir Toska. Është hera parë që ky institucion kërkon shkarkimin e një gjyqtari që nga fillimi i procesit të vettingut. Policia e Vlorës po zvarit të dhënien e lejeve të lundrimit në Vlorë, duke krijuar kaos dhe shqetësim për punën gjatë sezonit turistik. Dhjetëra pronar skafesh, gomonesh dhe mjetesh motorike të ujit protestuan sot duke kërkuar të jepet fund burokracisë. Si të mos mjaftonin vonesat, vetëm sot bashkia ka përcaktuar vendet në det ku duhet të qëndrojnë këto mjete. Ndërsa sezoni turistik ka hyrë, dhjetëra pronar të mjeteve lundruese në Vlorë po përballen me sorollatje dhe burokraci, duke mos u pajisur me lejet e drejtimit. Autoritetet nuk u kanë dhënë një afat për mbylljen e procedurave të tezgjatura, ndaj pronarët e jet skive, gomoneve apo skafeve turistik kanë protestuar përpara drejtorisë së kufirit. Ata ngren shqetësimin se mungesa e lejes ka ndikuar në punën e tyre në sezonin turistik. Kushtetuta thot brenda 5 ditësh në moment që ke dorëzuar dokumentat e përkatës, duhet që të pajisësh me dokumentin që takon. Nuk e di se çfarë bëjnë kjo qeveri. Kemi paguar një thes me lekë. E vim puna, i kemi paguar të gjitha dhe nuk po na jep lejen për të dalë në det, për të punuar. Të njëjtin shqetësim e kanë paraqitur edhe në takimin e zhvilluar me drejtorin e policisë kufitare në Vlorë, Luan Hysenj. Beari po i ka të numëruara, këta thonë jo nesër po pas nesër. Na thonë që kur mungon ai letër ik merre në Tiranë, ikë merre në Durrës, vemi në Durrës dhe në Tiranë, lek nuk i kemi të tepërta. Detyrimet e taksave këtu i pagojmë në Durrës, gjitha, te kapiteneria në Durrës. Nuk i pagojmë këtu, po, kapiteneri ka dhe këtu, pse mos bëhet këtu ai veprim? Por si të mos mjaftonte vetëm problemi me lejet e drejtimit, pronarët e mjeteve lundruese duhet shqetësohen edhe për vendet e përcaktuara për hyrje-daljet në det. Bashkia ka përcaktuar vendet për këto mjete, ndonse sezoni turistik ka nisur prej shumë ditësh, ndërsa pronarët janë njohur vetëm sot me këtë vendim. Drejtori i policisë kufitare Vlorë, Luan Hysenj, ka pranuar se ndryshimi i ligjit pas një vendimi të datës 29 maj në procedurat për pajisjen me leje të mjeteve lundruese ka ndikuar në vonesat e deritanishme. Sipas tij, në udhëzimin e ri janë shtuar disa kërkesa të cilat lidhen me përcaktimin e korridoreve të lundrimit dhe notimit. Deri tani në Vlorë, bashkia ka përcaktuar disa vende ku këto mjete mund të lundrojnë, por nga ana tjetër është detyrë vetë operatorëve turistik që të marrin masat e nevojshme.
8 muaj burg kërkoi prokuroria për deputetin Tom Doshish, deputetin Mark Froku dhe Durin Bamin. Ata akuzohen se në bashkëpunim me njëri tjetrin organizuan 3 vjet më parë skenarin në një atentat të supozuar ndaj Doshit të organizuar nga Ilir Meta. Prokuroria e Tiranës kërkoi dënimin me nga 8 muaj burg për deputetin Tom Doshi dhe ish-deputetin Mark Froku, si dhe për të arrestuarin Durin Bami për çështjen e atentatit të supozuar nga Ilir Meta. Prokuroria i akuzoi të pandeurit për kallëzim të rrem, ndërsa dha pretencën mesditën e kësaj të mërkure. Deputeti Tom Doshi akuzoi presidentin Ilir Meta, aso kohë kryetar kuvendi në vitin 2015, se i kishte organizuar një atentat. Durin Bami ishte personi që do kryente sulmin ndaj Doshit, por që më pas u pendua para deputetit në një video të publikuar prej tij. Bami, Froku dhe Doshi pranuan gjykimin e shkurtuar për çështjen ndaj dhe aplikimi i uljes së 1/3 së dënimit, bëri që prokuroria të kërkojë nga 1 vit në 8 muaj burg për ta. Sipas akuzës, iniciator ka qenë ish-deputeti Mark Froku, por veprime aktive kreu deputeti i Partisë Social-Demokrate Tom Doshi, me videon e regjistruar dhe të paraqitur si provë në prokurori. Çështja bëri buj në vitin 2015 kur deputeti Tom Doshi tha publikisht se kishte zbuluar një atentat që do t'i bëhej ndaj tij dhe disa ditë më vonë publikoi videon. Ish-deputeti Mark Froku u lirua pak kohë më parë nga gjykata e Fierit, kur i kishin mbetur dhe 1 vit e 5 muaj burgim për veprat penale të ndërtimit të paligjshëm dhe mosdeklarimit të pasurisë. Lirimi i parakohshëm u argumentua nga gjyqtarët me sjelljen e mirë, por dhe sepse ai e kishte vuajtur pjesën më të madhe të dënimit në paraburgim. Tashmë ai së bashku me deputetin Doshi, por dhe Bamin, të cilit ju shua masa e arrestit për shkak të mbarimit të afateve, do të njihen me vendimin e dhomës penale më 4 korrik. Gruaja që ekzekutoi bashkëshortin e saj në mes të tregut të Milotit i tregoi gjykatës arsyet e krimit të rënd. Nëna e 2 fëmijëve tha se i shoqi harxhonte lekët e familjes në Bixhos, e përpasoi e kërcënonte dhe e keq trajtonte. Violeta Danaj u shfaq në gjykatën e Kurbinit për vlerësimin e masës së sigurisë 3 ditë pasi vrau me armë bashkëshortin e saj, kujtimin, në tregun e Milotit. Pa e fshehur pendesën për krimin e rënd, gruaja i tregoi gjykatës se gjithçka erdhi si pasojë e Bixhosit, borxheve dhe keq trajtimit në familje. Nuk e di tani ai kishte mbledh të bërsh, edhe do t'ja gjesha se zvan, apo i merrte shkopin të krah me këto, ai nuk e di, nuk i bëte në zër, ishte plek, sepse duhet të vetë modën të kam shumë me përpara. Po të filloi nuk ishte masa, kështu s'kishte lek masa. Në seancë nuk ishte i pranishëm asnjë familjar, ndërkohë pasi dëgjoi pretendimet e gruas, gjykata shpalli mos kompetencën për ngjarjen, duke ja kaluar atë prokurorisë së krimeve të rënda, e cila heton krimet në familje. Vrasja ndodhi mëngjesin e së dielës në 17 Qershor në tregun e Milotit. Violeta Donaj qëlloi 4 herë me pistolet bashkëshortin e saj 42 vjeçarin, kujtim Donaj. Pas krimit autoria tentoi të largohej, por u arrestua. Çifti Donaj, prindër të 2 fëmijëve, frekuentonin çdo fundjavë këtë treg, ku shisnin produkte të ndryshme dhe me të ardhurat e përfituara mbanin familjen. 11 biznese u grabitën nga banda kriminale goditur vetëm pak ditë më parë nga policia në Tiranë. Grupi dyshohet edhe për shumë vjedhje të tjera, ndërkohë që ka rrezikuar jetën e policëve pasi ka qelluar me armë ndaj efektive gjatë ndjekjes që u bën në fushprez. Banda e grabitësve të kasafortave ishte përballur me uniformat blu dhe 3 muaj më parë, ndërsa kishin qelluar me armë ndaj policëve. E cilësuar si një nga grupet më të rrezikshme të kryeqytetit në muajin mars, grabitësit u përballën me policinë në fushprez. Gjatë ndjekjes ata qelluan me armë ndaj efektiveve duke rrezikuar seriozisht jetën e tyre, si të vetmen mënyrë për t'u larguar kapjes. Sipas policisë të dokumentuara janë vjedhjet e 11 bizneseve, por hetuesit dyshojnë se ata janë autor të 24 bastisjeve. I liruar pak kohë më parë pas akuzave për shpërdorim detyre dhe dekonspirim, në grup punonte dhe ish efektivi e ngrit hënaj. Pas arrestimit, policia i sekuestroi atyre pajisje për hapjen e kasafortave, të cilat i kishin përdorur në disa biznese në qytete të ndryshme. Kryeministri Rama akuzon të zgjedhurit vendor se po dëmtojnë bashkëqeverisjen duke mos zgjidhur problemin e njerëzve në dëshkim publik abuzuesve.
Zyrtarizohet ulja e tatim fitimit për rreth 10.000 biznese. Qeveria miratoi rritjen e tavanit të xhiros nga 80 në 14 milion lek në vit si pjesë e paketës fiskale. Dokumenti ndërkohë përmban edhe lehtësira të tjera për agroturizmin dhe fermerët. Qeveria miratoi paketën fiskale e cila në thelb parashikon një sër lehtësirash për disa sektorë të ekonomisë. Qëllimi i saj është ofrimi i disa taksave dhe tatimeve në nivele më të ulta me synim stimulimin e bizneseve drejt formalizimit. Më e rëndësishmja prej tyre është ulja e tatim fitimit për afro 10.000 biznese, nga 15 në 5%. Ajo vjen si rezultati i ndryshimit të tavanit të xhiros vjetore të biznesit, nga 8 që është aktualisht në 14 milion lek. Ka një efekt vjetor nisur nga të dhënat e viteve 2017 dhe 2016 rreth 400 milion lek në uljen e të ardhurave, sepse nuk do paguajmë 15%, por do paguajmë 5%. Por ky efekt negativ për 400 milion lek do të kompensohet nga rritja e vetdeklarimit të bizneseve që janë në grupin e bizneseve të vogël dhe që tashmë deklarojnë xhiro nga 5 deri në 8 milion lek, sepse duke rritur xhiron, ata nuk do të paguajnë tarif të trefishuar, por do të paguajnë të një tarif. Lehtësirat vijojnë më tej me reduktimin në 5% të tatimit mbi fitimin për çdo investim në agroturizëm, ndërsa 6% do të jetë TVSH-ja për njësitë akomoduese, pjesë e këtij sektori. Në ligjin për tatimin mbi të ardhurët kemi edhe 2 incentiva të reja për sektorin e agroturizmit. Dihet që qeveria kërkon të stimulojë agroturizmin dhe për sektorin e kooperimit në bujqësi, pra për ato që quhen shoqëritë e bashkëpunimit bujqësor, të cilave pavarësisht nga niveli i qarkullimit që mund të realizojnë, pra pavarësisht nga skema që unë përmenda më sipër, do të paguajnë tatim mbi fitimin në nivelin 5%, pra jo normën standarde 15%, por normë të reduktuar 5%. Synimi kuptohet është që të stimulohet krijimi i agrofermave dhe kooperimi në bujqësi në mënyrë që bujqësia jonë të dalin në eksport, të rritë prodhimin. Nga ana tjetër, edhe ndërtuesi do të lehtësohen nga bara e taksave që paguanin për llogaritë të pronarëve të truallit. Të zgjedhurit vendor sipas kryeministrit Rama po bëhen pengesë duke mos u dhënë zgjidhje problemeve të qytetarëve. Bashkëqeverisja, theksoi shefi i qeverisë, nuk mund të cënohet nga asnjë person që abuzon me detyrën duke paralajmëruar shkarkimin e tyre. Kryeministri Edi Rama ishte tejet jashtë për ndaj drejtuesve të disa bashkive të cilët nuk u shërbejnë qytetarëve. Në takimin me koordinatorët për bashkëqeverisjen, shefi i ekzekutivit tha se kush nuk respekton të drejtat apo ankesat e qytetarëve do të ndëshkohet publikisht. Koordinatorët që merren me bashkitë janë kthyer në lutësa. Luten më shumë se sa besimtarët që shkojnë në kish apo që shkojnë në xhami, dhe nëse ata kanë një lutje drejtuar Zotit dhe vlerësojnë ata se si e marrin përgjigjen, lutjet e koordinatorët bashkëqeverisë për bashkitë janë lutje drejtuar të zgjedhurve që nuk përgjigjen. Kjo duhet mbaroj spaku si përgjegjësi e jona, si përgjegjësi e platformës. Po të cënojnë reputacionin e platformës, që ne duam të jetë një reputacion pa asnjë cen. Duke konsideruar platformën për bashkëqeverisjen si mjetin ku qytetarët vënë në provë qeverinë, Rama theksoi domosdoshmërinë për eliminimin e burokracive. Ne kemi shkarkuar dhe vazhdojmë të shkarkojmë drejtues. Kemi larguar dhe vazhdojmë të largojmë punonjës, që janë përgjegjës për gjithë këto vonese. Të gjithë që kanë përballë një mur shurdh dhe qorr, dhe jo një punonjës apo një zyrë që reagon, duhet na drejton, duhet na vënë në provë, duhet na bëjmë palë me ta kundër kësaj shurdhërie dhe kësaj verbërie që vret shpresa dhe që i bën njerëzit të ndjehen të nëpërkëmbur dhe të braktisur. Gjatë takimit me koordinatorët dhe disa qytetarë, kreu i qeverisë përsëriti apelin për të shfrytzuar në maksimum platformën, pasi synohet që ajo të shndrohet në mjetin ku problemet e drejta gjejnë zgjidhje. Kryebashkiaku Velia i zhvilloi takimin e radhës së llogaridhënies në zonën e Farkës, ku premtoi më shumë investime. Ai foli edhe për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar, që sipas tij do të bëhet pas konsultimit me grupet e interesit.
Turi i llogaridhënies për kryebashkiakun Veliaj vijoi në Fark. Kjo zonë sot ka edhe parkun e dytë më të madh, por sipas Veliajt, investimet do të vinë duke u rritur. Kemi fillu punë që janë bërë këto vite në Fark që s'ishin bë prej vitesh. Zonat janë duke u formalizu, teksa mbarojnë letrat legalizimit, e kemi edhe ne më kollaj që të ndahet. Kjo është legalizu, ka marrë fund të shtro rrugën. Kështu që i kam porosit edhe në buxhetin e këtij viti do ta shikoni të reflektohet. Se si një pjesë e investimeve tani do shkojnë në nivel kapilar, tani që janë rregulluar pjesët e tjera kryesore. Projekti për teatrin sipas Veliajt do të finalizohet përmes dialogut me artistët si dhe grupet e ekspertëve. Ne shqiptarët kemi treguar që kur gjejmë gjuhën, kur komunikojmë, kur dialogojmë, ne mund të bëjmë rrugë, ne mund të bëjmë paqe, ne mund të bëjmë edhe teatr shumë të bukur. Po kërkon bashkëpunim nga të gjithë. Edhe unë besoj që mesazhi që ne japim si bashki kudo që kemi ndërhyr, qoftë me negociu me artistët, qoftë me arkitektët, qoftë me urbanistët, qoftë me ata në fshat që na kanë lejuar që të mbjellim pemë, qoftë me ata që na kanë lejuar të bëjmë trotuar, të shtrojmë rrugë, ka qenë gjithmonë mirë kuptim. Në takim ishte edhe ministreja e drejtësisë Tilda Gjonaj, si dhe kryetaria e Partisë Socialiste për Tiranën, Blerina Gjylameti. Sipas tyre, lehtësimi i pajisjes me dokumente personale, si dhe ato të pronësisë, kanë lehtësuar investimet në këtë zonë. Puna e komisioneve parlamentare u bllokuar sërish nga opozita. Demokratët pretenduan se qeveria po hap dyert të mira emigrantëve nga lindja, çka për socialistët është thjesht një spekullim. Çfarë është tu? Kopës, çerdhe, çfarë është? Kopës apo çerdhe? Ke ngatruar derë, vlla. Dera lexon Komisioni i Sigurisë Kombëtare. Për shumë se 2 orë, opozita ka bllokuar punën e Komisionit Sigurisë duke ngritur çështjen e kampit të refugjatëve në Shqipëri. Demokratët ju referuan e te intervistës së zëvendës ministrit të brendshëm Hodaj për një media gjermane duke kërkuar sqarime nga mazhoranca. Por socialistët nga ana e tyre kërkuan të mos përhapet panik për çështje që nuk ekzistojnë. Prononcimin e ka dhënë një antar kabineti që Shqipëria i ka kapacitetet të pres 600.000 qytetarë nga vendet islamike të ikur nga lufta. Do të thotë që Shqipëria do të kthehet pikë pari një epicentër ku do të mlidhen terroristë. Shqipëria nëse merr pjesë në summit ka detyrim që të thotë se çfarë kontributi mund të japi nëse do të kemi një situatë emergjence. Nëse këtu nuk bëhet fjalë që ka një situatë emergjente, këtu bëhet fjalë që neve të përgatitemi për kapacitetet që kemi. As kemi thënë që do të presim 600.000. Vetëm pas largimit të opozitës, komisioni ka nisur diskutimin për ligjin kundër dhunës në familje. Ndërkohë, Komisioni i Ekonomisë nuk ka mundur të shqyrtojë asnjë prej çështjeve të parashikuara në rendin e ditës për shkak të debateve të forta mes mazhorancës dhe opozitës. Më shumë shanse kam ty unë të mrena se ty shti, por rridhe, di shumë e shumë vazhdo rrugës. U zhvillua sot në të gjithë vendin provimi i fundit i maturës, të rinj të përballën me testimin e lëndëve me zgjedhje, që sipas tyre përmbante dhe pyetje shumë të vështira. 37.000 maturantë në të gjithë vendin kanë kaluar sot edhe sfidën e provimit me zgjedhje, duke përmbyllur kështu testimin e tyre për maturën 2018. Procesi nisi në orën 10:00 dhe maturantëve ju është dhënë 3 orë kohë për zhvillimin e 2 provimeve. Pas testit, të rinjt thanë se pyetjet ishin të vështira e se ju duhej më shumë kohë, sidomos për lëndët si matematika e thelluar. Si shkoi provimi? Shumë mirë. Ishte i vështirë? I vështirë ishte, po do më thonë për nivelin e zënësve të mirë ishte mirë. Për neve që jena mesatarisht. Provimi mirë ishte i vështirë, administrata shumë e rregull. Unë për vetën time kam lënë 2 ushtrime të matematika avanca. Këtë radhë, kontrolli në ambientet e provimit ishte edhe më i madh. Ju lejuan të kishit komunikim me një? Jo, fare. Jo, fare. Kishte kontrolle shumë të rrepta. Maturantët kanë dhënë deri më sot edhe provimet e gjuhës, letërsisë e matematikës, ndërkohë që rezultatet e testit të fundit pritet të dalin të paktën pas 10 ditësh. Studentët e arteve hapin sot ekspozitën e tyre të fundit për këtë vit shkollor, ajo sjell një sër elementësh video dhe audio ndërturur me objekte të tjera. Ka mjaftuar një pasqyrë për të krijuar një pamje të pazakontë në galerinë e Universitetit të Arteve, duke tërhequr kështu kalimtar dhe turist. Ata që kalojnë pasqyrën ftohen nga artistët e rinj të gjejnë pak nga vetja. Në një mur të galerisë mund të lësh gjurmën tënde dhe shenjat aty janë shumë.
ndërsa bëj gati hapja e ekspozitës. Vendosa që të marr pjesë me një punë interaktive. E bukur e kësaj lloj vepre që ndron të fakti që vetë vepra zhvillohet nga publiku. Ju referova një skulpture të lënë hares. Duke marrë elemente të njerëzore, që pikërisht prosciuta, jam munduar të jap një koncept të ri, duke i dhënë një mesazh të ri dhe duke i dhënë një kuptim të ri punës. Ajo që këtë vit bie në sy janë veprat që përmbajnë video, audio dhe elementin që mund të preket. Duke qenë se gjithmonë eksperimentoj me imazhin, me frame-in e videos, këtë herë vendosa të bëj diçka në lidhje me audion, edhe nuk është një simfoni, nuk është ndonjë autor i njohur që mund të ketë shkruar pjesën, është regjistrimi audio së një orgazme, e transkriptuar më pas në nota muzikore dhe i luajtur nga ky djalë në violoncel që loza prima vista, mbase çdo kush që do ta shohë do thotë cila do ishte partitura ime. Pedagogët dhe kuratorët e kësaj ekspozite nuk e kanë pasur të thjesht përzgjedhjen, pasi studentët kanë prezantuar këtë vit më shumë se 2 projekte. Atelieri jep përparësi mediumeve bashkohore dhe ndjesive dhe koncepteve bashkohore. Kështu që në këtë ekspozit në fakt nuk kemi vetëm video, kemi dhe pikturë, kemi dhe instalacion, fotografi, cilat jemi përpjekur ti bashkërendojmë me njëri tjetrin duke dhënë një panoramë sa më të plot, le të themi, të përpjekjeve tona. Kjo është ekspozita e fundit e studentëve në Universitetin e Arteve. Janë më të mirat punime të vlerësuara nga pedagogët për gjatë gjithë vitit. Ekspozita çelet sot dhe do të jetë e hapur për publikun për rreth 2 javë. Këshilli Evropian pritet të hapë negociatat e antarësimit me Shqipërinë, por nuk ka datë për ulje në bisedime. Vizion Plus siguron draft rekomandimin. Shkarkohet prokurori i apelit të Tiranës Gent Renova, Vetingu i gjeti probleme me pasurinë dhe hetimin e një çështje në rrezik largimi edhe gjyqtari Ilir Toska. 10 pronar të mjeteve lundruese në Vlorë protestojnë para policisë, varritje dhe kaos me lejet e drejtimit, dëmtohet puna gjatë sezonit turistik. Qeveria miraton paketon fiskale 2018, zyrtarizohet rritja e tavanit në 14 milion lekë xhiro në vit, 10.000 biznesa tani do të paguajnë 3 herë më pak tatim fitim. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim.